Ka nisur biseda me profesor Edmond Tupja, i cili ka përkthyer një libër fantastik. Në fakt që do na trondis në një trekëndësh të jashtëzakonshëm. Mirë se erdhët, kënaqësi të jeni këtu me ne. Faleminderit për mikpritjen dhe premtoj që do vi më shpesh. Jemi pritur gjithmonë, është kënaqësi të dëgjosh me mendimet tuaja të vëra. Është një libër i një autore franceze që quhet Colette dhe është një autore kontroverse, me sa lexova për jetën e saj edhe për gjithë lirinë që ka patur në të jetuarit të gjërave, në të shkruarit, madje jeta e saj është edhe ekranizuar, me sa lexova dhe pash. Ndërkohë librin do ta shohim në ekran në mënyrë të vazhdueshme, sepse nga nxitimi profesori harroi ta sillte me vete, kështu që ndjes që nuk e kemi në dorë, por që ajo do të jetë në të gjitha libraritë, është botuar nga Peggy dhe ka dhe një histori të këndshme për të treguar se si Macja, ky libër me këtë titull, është gjendur nga profesori që në vitet 1960 në Francë, është lezuar që ka qenë një ri student aty. Do me thënë është botuar në vitin, atë vit që unë e kam bler, ishte tashmë i botuar prej koshë. 33-shit, është i 33-shit. I botuar librin, ndërko ju e keni bler në vitet 60 e kam bler, në vitet 60, po, e kam bler unë atë, kështu i bia. Mirë, ne do të flasim për këtë libër, do të flasim për historikun se si ju arritët ta sillnit në Shqipëri ose pse vendosët ta përktheni këtë libër, por pse titullohet Macja, kush është Macja, çfarë simbolizon ajo? Dhe është një trekëndësh midis Alenit, Kamilës dhe Sahës, Saha është Macja e çiftit dhe një xhelozi që lind në mes të dy bashkëshortëve pikërisht për të dashurën e re të Alenit, që është personazhi i veprës, i novelës, edhe aq më tepër që autorja franceze i jep një lloj personaliteti joshës Macës. Se si mund të deportoj ajo në marrëdhënie të tij. Çfarë simbolizon? Se cili në fakt lexues mund ta interpretojë ndryshe në këndvështrimin e vet se çfarë është kjo Macja në vepër. Është thjesht fare, Macja është personazh. Siç janë dy personazhet e tjerë. Kamila dhe Aleni. Një çift i ri, fejuar dhe do martohen ndërkohë, sa të mbaroj rindërtimi i shpisa Alenit, rekonstruksioni, për të folë si arkitektet. Dhe është shifti. Aleni një djarë i pashë, mbjond. Është Macja që është, dhe më dhënë është mikesha më e mirë e Alenit, sepse e ka marrë që të vogël, e tjera tjera, ajo rime të, e ndje kudo, është po kur hija, hija, hija e është besnike, është shumë besnike. Një Macja që është besnike, është që këtu abitur se Macja që është simboli gruas me ledhatit e saja, por dhe me thonjë të saj, ka thonjë që i fshehe të putrat. A? Po, pa ka shumë është krahasuar Macja me gruan. Mm-hmm. Për të mira, për të keq. Populli ynë, pse për të keq, është popull filozof, thot, edhe këtë e kam thënë herë tjera, vetëm Macja dhe gruaja kanë nga 7 shpirtra. 7 shpirtra, do më tonë janë pavdekshëm. Kështu i bie 7 shpirtra. Një kodë jatë. 7 është simbolis. Dhe, përveç kësaj thonë që edhe femra dhe Macja din të manovrojnë në mënyrë tillë që të dalin pa u dëmtuar në një situatë. Duke, popull thotë, i dhe Macën nga kati 7, bie në këmbë. Femra është po aq e shkathët. Po jo për ta hedhur nga këtë shtatë. Po, po në situata të vështira. Do ndryshon dhe ky koncept. Po, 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 po. Dhe këtu kjo është zona filla e fillimi i romanit, novelës. Po. Tani si e zbulon këtë libër? Si e gjeta? Rastësia bën mrekullira. Student në Francë. Isha 20 vjeç. Në një librari, hyja në për librari, edhe shikoja librat, blia ndonjë libër. Shoh një libër, Lashat, Macja. Macja. Në shkor, Lashat ka dhe një titull tjetër, kuptim tjetër në frëngjisht. Ka një kuptim tjetër, për shë të themë më vonë, për të themë që tani. Më vonë i themi, themi një historinë pa tjetër. Kuptim i dytë, të lutem, që kujtesa ime, në këto moshë të rejë që jam unë, lajthit nga njëra, aqë më tepri që ku kam qenë një vogël, banoj një shtëpi ku kishte macë, qenë, fruta, pemë,
kishte dhe lajthi. Dhe unë kam ka shumë lajthi sa kujtesa më lajthit tani. Për ku lajthit ndihmojnë në memorë? Ha lajthin, kujtesën. Më ndihmojnë. Atëherë. Në kujtesë. Themi tek tema. Shoh një masja. Shoh emrin e autorit. Nuk e kam. Se kisha nuk e njeja. Mhm. Edhe e bleva. E bleva e lexova. Mbaj mend që e lexova. Po, fundin jam, fundi ishte, nuk po e them fundin. Më kujtoj pasaj gjithë kohës, por kaq. Nuk patë një entuziasm të jashtëzakonshëm. Vinë në Shqipëri, vitet kalojnë, unë filloj edhe mësoj nga jeta, dhe duke plakur pa nga pak, dhe një ditë bukur vjen, një ditë bukur vjen zonja pandemi, ose zoti Covid, pa kërëndësika, edhe unë ngujuam në shpisë, Shofim... Dhe komasja që ndronë të në raftin tuaj të shpis. Edhe ku ndyte pashë, më kujtua që kështë lezuar, më kujtua fundi, po së më kështë lanë të përshtype që mendoja se do më kështë lanë. Pra ndaj duhet ri lezuar, e mbyllë parantezën. Ato që ka kemi lezuar në rini, ti rikësemi, ti lezojmë për sëri. Duhet shumë koha, ata që kanë lezuar shumë në rini, duhet t'i bëjnë gati të pavdekshëm që lezoj gjitha të tjerat. E kuptoj, po, titulli E në dy dhe zhbulloj një libër kresisht ndryshë. Thash, pyta vetën, qarë më shtyru që e mora këtë libër? Qarë? Unë e mora kështu, po, diçka më ka shtyru një dore pa dukshme. Dhe më kujtua një thënie një shkrimtari francez, që thoshte, qarë, Julien Gracq quhet ai, shkrimtar shumë mirë, i kam përkthyer dy libra aty në Shqipe, janë botuar. Dhe, Kur shkoj me marrë një libër, thotë, që në shtyn që e marrë? Ndoshta kopertina, në të kapaku, dhe ndoshta pasthënja, përshkrimi. Tek kopertina e pasme, 2-3 citate kritikësh, letrarë, fotografia autorit, ose autorit qarë. Julien Gracq e thotë shumë bukur, pa hequr misterin. Thotë, është një lloj joshje një lloj seksualiteti kulturor i letërsisë. Ndaj letërsisë. Të çon diçka e panjohur aty. Rastësisht ti nuk e ke marr, nuk e ke parë në sot në internet. S'ke marr informacion. S'ke marr asgjë. Një autor i panjohur. Të shtyn diçka. Po, e ne parë më shtyu, po jo dhe aq. Pra kishe një përcim të tjetër, apo ti nuk e përjetove në ndryshe? Për mua ishte një mrekulli. Unë rizbulova një çka që kujtoja se e kishe zbuluar. Në fakt, tani po e zbuloja. Paradoksi është i dukshëm. Do shta kjo lidhet dhe me të qenit më i maturuar si lexues. Po, isha pjekur, kisha më përvoj, isha përkthyer libra. E lexova herën e dytë, dhe thash, ma dha truri, si që thoni ju të rinjt dhe të reja. Ju të reja dhe të rinjt, më falë për renditjen e gabuar. Dhe, fillo ta përkthej, për qefin tim. Se radhe. Përse e thëmë, më pëlqeu. Për mesajin të pëlqeu? Për zhvillimin se si... Për mënyrën si, mënyra, stili, stili. Stili të shkruarit, të kolet. Se unë fundin e dhja, e mbaja mënd. Po, si së trajtuar, se ka psikologi, psikologi e vetëm të njeriut, po edhe të asaj që ne quajmë kafsh. Kafsh. Po, që nga njeriut bëhet më kafsh se kafsha. Për të mira, për të keqë. Po, e mbyllë a parantezë. Ku përfshim dhe unë. Po. Se nuk jam shenjtor. Dhe e qova përkthimin deri në fund, bërë edhe një redaktim vetë, të parë, një të dytë, dhe fola me botusin, botuesen, Pegi, Loretën, edhe me kryeredaktorin, bashkëpunëtorin time të ngushtë, Aida Baron. Edhe... Si është pritur të ditë që është promovuar sa do pak masjer? Nuk kam... Nuk si ka qenë impakt të lexuesve? Nuk kam pasur në i lajmë, se më kanë thënë gjë, se duhet lexuar. Pse duhet lexuar ky libër? A, ky libër, se edhe dritë mbi këtë njësi, po e quajmë, këtë strukturë, po e quajmë, të komplikuar, të ndërlikuar, që është çifti. Çifti, Adam, Eve, Eve, Adam, ose Adem, Hava, Hava, Dem, Adem, në dhe Demi brënda me dy prirët, Po, se kemi shprejnë t'i veshbrirët dikujt, e mbyllë a parantezën, se nga njëra ojtë a mbyllë. Pra, është një...
Marrëdhënie e brisht mes çifteve. E brisht, si, gjë më të brisht, më të fort, por edhe më të brisht njëkohësisht, se çifti s'ka. Sepse vim ai dhe ajo, po e quajmë, ose ajo dhe ai, më saktë. Vim ndoshta nga mjedise shoqërore, kulturore, krajinore, të ndryshme, nga formime, formime profesionale të ndryshme, dhe nuk, të përditur gjuhëve përbashkë shpesh është vështirë, midis mashkullit dhe femrës, po e qim kështu. Tani, po shumë rasin... intrigues në fakt, të mendosh që vetëm titulli ka vetëm një emër, siç është Macja. Edhe të mendosh që kjo Mace ose ky personalitet kompleks që i jep Koleta një çifti. Një çifti. Në parë me sytë e femrës e vajzës, më fal, e femrës po themi, se femra temër e gruas dhe të burrit, se mashkull e femër. Ne nuk do të hyjmë në detaje. Kamila dhe Aleni, po. Kamila, Aleni dhe Saha. Saha është Macja. Saha është Macja. Dhe xhelozia lind pikërisht për këtë. Po, po, po. Pa to, kaluar në fundin pa, e novelës. Është një lloj xhelozie jo e egër tamam, por xhelozi. Po në fund në një moment saktuar bëhet disi e egër kjo. Një çast bëhet e egër. Por s'po e them si përfundon. Ato kujtimet e fëmijërisë, ato kujtimet aty e dikujt. Aty gjithë ato pastaj. Aty gjënden. Ne kuptohesh më kishte çmë kishte shtyr, çmë kishte rëqur. Po ishte pa vëdijshme. Nuk kuptime. Po, se unë jam rritur në shtëpi me kafsh, me qenë me masë, vide masja flinte këtu në supin tim, se gryga ime këtu te hyti. Kishte fruta, pem plot, zoq, pula, gjela s'kishte. Dhe një arsye ishte kjo, fëmijëria ime ishte në mënyrë të pavetdijshme kjo. Më kishte shtyr kjo fëmijëria, dekori. Aty ka plot pemë, plot se sepse vetë Koleta ishte lidhur shumë me natyrën si si shkrimtare. Ishte shkrimtar që lidhur me natyrën shumë. Dhe përveç kësaj ishte edhe një unë se më më ime më këtë një qen që vinte shpesh te shtëpia dhe ime më kishte marrë se e doja unë kisha qejf dhe përfundoi më lante mua ime më bënte bajnë lante të qenit fina bashkë me qenin. Dhe qeni e ndihte të time më deri në zyrë ku shkonte, dhe inde në zyrë, ikte qeni. Dhe në 2-5, kur dite në zyrë, qeni ishte atje. Që po shof një... Dashuri për kafshët fantastike. Një ndikim, jo vetëm të tek shkrimtarja e natyrës kafshëve, apo jetës së saj dhe lirisë për të shkruar dhe për të sjellë këto tematika, por edhe jetës së përkthyesit që po, është ndikuar ndjeshmërisht për ta sjellë këtë libër në Shqip. Doni të thoni që rrokullisë të nxjerrja gjeti kapakun. Të gjë unë jam të nxjerrja apo kapaku? Ta di, ai pranoi të dyja. Ato ta zgjidhi lexuesi. Se fundi është fantastik, shumë intrigues si libër, por shumë intriguese është edhe jeta e Koletës, e shkrimtares, sepse i referohemi jetës së saj kontroverse, ka realizuar, ka shkruar, ka bërë dhe filma, apo jo? Po, ka bërë dhe filma, i kanë bërë film amerikanët, i kanë bërë një film. E kanë ekranizuar jetën e saj. Është një personazh fantastik, më ndarë dy erë nga, me dy divorce, shkrimtare, që në fillin fare që bashkëshortin i pare, pa që kishë talent dhe e shtyu, e nëziti që të shkruante, edhe pasaj përfitoj, isho që vinë edhe e emrin si shkrimtarë, pasaj u nda, u martuam një tjetër, njëri në kulturë. Kështu që jeta saj. Dhe ka patur dhe marrëdhënie me gratë, apo jo, jetën e ka jetuar pa komplekse, për tepër nizat. Po, e ka jetuar jetën kështu, ka qenë e lirë në kuptimin që nuk çante kokën shumë për opinionin publik, as për moralin shoqëror, moralin. Po, një nga kritikat e quante se ka provuar gjithçka nga jeta. Po, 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 për mirë e për keq. Për mirë dhe për keq. Po. Tashi me ulësia, ajo, domethënë, etre tu tek përvoja e saj zën fill gjithë librat e tij, ku shkonte në shkollë, ku u martua, etj, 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 dashuritë e saj, simpatitë e saj, tërheqjet e saj. Jeta e tij gjithsej 17 libra apo. Domethënë, deri në vitin 1960, kur ishte botuar libri Masi, kur u botua, ajo kishte botuar 13 ose 17 libra, më duket. A 13 ose 17 libra. Pasi kujtesa lajthit më herë. Po, po kishte shumë pjellore në këtë drejtim dhe ka qenë dhe aktore e veçantë, domethënë të bësh
të bësh një, të luash një rol, duke pa tekst, zjerë, pa vetëm fjallë, mimika. Dhe mimika, me mimika, ishte mimiste, po e themi, pa sa jo e fjallë. Si Charlie Chaplin i pak në shumë. Kur bën gjithë i kupton që jemi pak në që është me mimik edhe me... Po që ta ishte deportoshe, të përcilësh mesaje, të josh është audiencën, është arritje, është talent. Ishte në gjithë, është talent, ishte talent në shumë fu. Ka qënë të gazetare në Mosgaboj, Kolet? Ka provuar disa eksperienca në jetën e saj. Ka pas përvojat shumë, da, në saj. Që ka njerëz që edhe mund mos e pëlqejnë për provojat e saj, por libri është një analizë holl psikologjike e çiftit dhe prap psikologjike të them, e kafshës. E të mendosh sa vite ka që është shkruar dhe sa aktuale është ende mesazhi? Tani, nëse e kam syze këtu, i kam, fatmirësisht, një është një kritik letrar, shumë një orë, Henri de Regnier, që thot për... për librin, kolet, për Koletën. Për Koletën. Sa thell dia jo të analizoj atë që ka njerëzit kanë të ngjashme me kafshët, por edhe atë që ka kafshët kanë të ngjashme me njerëzit. Njerëzit. I ka parë në... Në kompleks këtë lloj mardhënje. Një mardhënje, thuaj se të pash shmangshme. Pra, dhe... Detyrimisht, kjo të çon tek Sokrati, filozofi, që thotë, sa më shumë i njoh njerëzit, aq më shumë i dua kafshët. I dua kafshët. E vazhdon të jetë në... Po, po, është në rend të ditës. Në rend të ditës edhe kjo shprehje. Prandaj, nuk është rasti që tani ka shumë dashuri për kafshët. Një çifte, një zog, një peshk, një masë, një qen, po. Megjithatë në këtë drejtim un kam një vërejtje. Kollaj të marrësh masë edhe qen. Ku ka fëmi jetim, ata që kanë mundësit, le të marrin të birësojnë një dika, ose të bijësojnë dika. Duhet bërë, është akt humanist. Është e vërtet. Edhe për kafshët është akt humanist. Bile, unë di një asë fantastik, njëra kishtë diku, Itali, duke da në Fransë, kishtë e birësua, kishtë e marrin një qenë, që ishte me një këmë mangu, se kishtë kelë makina. Ja kishtë e prego. Ata qenë shkoj e zjodhi. Pa, kur bën këta, kjo është më afër të shi. Asaj, empatisë, empatia, të vëndi keqë për tjetërin, sepse ve vetën në vendin e tjetër. Dhe fjallën empati, unë e kam shqipruar, psikologët nuk janë gjithmonë dakord, me fjallën dhëmbëshuri, sepse të dhëmbëshuria kemi patin, që dhëmbë, dhe urish pjesaj dashuri, janë bashkë, dashuri edhe dhimbja. Që dhëmbë, dashuri që dhëmbë. Pra ti është të vesh vetën në pozicionin e tjetërit, si a i ndjetë në të moment. Që dhe falteje, një libër që kam shkruar për Timbir, që e kam titulluar, kur dhimbja falë dashuri. Pa. Pra autizmin të mjështë. Shikos janë të lidhura gjera dhe gjera. Se si, Koletën e nga bërë, i tani të bëjnë këtë. Gjithë këtë. Gjithë këtë. Këj liber të bëjnë të. Plotësim. Shikosh, po. Aleni e do atë mase. E do. Po, Kamila dhe Lozon. Kamila, është atje që për typet dhe për të rridhet. Sepse, është gjelozia. Që është kripa e dashuris, thonë. Po, me doza caktuar, me doza minimale. Qartë, se çfarë rrugë marrë ngjarjet, ja vlen për ta lexuar, për të kuptuar fundin dhe mesazhin në fund, se si do ta vendosim veten në raport. Që nuk do të nxjerrim çof, ha. Si, si do marrim? Do lexim të thellë. Të thellë dhe të ngadashëm. Po, buzdetit nën çadër, kudo. Na buzdetit nën çadër, po nën çadër, po jo në vetëm jo në pa çadër. Se keq kuptohet mesazhi. Profesor, duke qenë se përmendëm pak të lirinë ose të qenit libertin, një shkrimtare, por edhe ju si shkrimtar dhe si përkthyes edhe në periudhën që keni studiuar në Francë, një student i lirë dhe më pas karriera juaj të shkruarit të përkthyer këtu në Shqipëri, sa ka ndikuar pikërisht të qenit njëri i lirë edhe në letërsinë që keni bërë? Jam zgjedhur. Që keni zgjedhur. Po edhe që kam botuar. Po që keni botuar. Jam edhe shkrimtar, kam gëzuar të bëhem shkrimtar. Fal përkthimeve. Po edhe një fjalor erotik që keni shkruar tregon shumë për qenit i lirë. I pari fjalor erotik i gjuhës shqipe. Po, sepse i mati që shumë i lirë në këtë drejtim. Nuk i kështë që këto parëgjykimet. Tezja ime, edhe ajo, përdo dhe fjallë pista njëherë, kur në dzehej. Tezja. Mama e ime ishte... Do më thonë... Drejt e drejt, sot populli. Ma, këshu, fjallë të pista si kështë që nëse. Dhe, unë jam prodhim, produkt, si shtu vëtë tani, i mjedisi familjarë të kjo, kishte të nesa drejt i madhe, të e gjithë, kishte, kishte. Edhe,
kam lexuar shumë, kam lexuar Freudin shumë, dhe jam freudist në kuptimin që është në psikoanalizën e të psikoanaliza është pare të gjërave. Dhe do ishte mirë që Freudi të bëj, e bëjnë në këto shkencët sociale, dhe në psikologi, studiojnë të një, nuk kam, por në kone diktaturës, Freudi dhe gjithë psikanalizët ishin dënuar në ferë, në ferin komunist, pa po, sepse vetëm, ata i du të ilizoni vetëm specialistët që i mereshin me këto punë, që ti kritikoni, dhe Freudi ish kritikuar. Pra juve ju bëri të qenit i lirë, të jeni dhe një shkrimtar i tillë, apo ndikone anasjellta, pra duke qenë një shkrimtar, ti mund t'jesh dhe i lirë të thuash me ndimin tënd. A, s'është e thënë, mund t'i shkrimtar dhe t'jesh konservator, t'jesh moralist, unë nuk bëj moral në shkrimet e mija, por, disë si le të nxjerri moralin lezusi. Lezusi vazhdon, thonë kritikët letrare, këthejt në lezusi, këthejt në autor. Se aje vazhdon. Fantazon, mesajin, vazhdimin. Kur me ndonë, kur është lezusi zgjua. Po, po t'i qa këshu në këtë pozicion, që t'i qa bërë, pa, mësën nga libra. Si që bëhet i profesor kur ishe i vogël, kur lezoj ato prallat e para dhe vazhdoje që shkruaje, ma ke treguar njerëz si histori, po. Kam frikta që shkruaj. Si fantazie e theksuar që ke patur. Lexoja prallat ruse atëre, sovjetike, edhe shkruaje pastaj. Edhe shkruaje, kopjoja nga këto, frymëzohesha, po ishin plagjatur. Po shkruaj, kështu që shkruaj. Një ndërthurje them unë, plagjatur dhe fantazia. Edhe po shtoja diçka, unë shtoja, po si kam rojtur atë, si jam i pavdeshëm të rojë, të mendoja që atëre për muzeumin e e ndon tupe si shkrimtar dhe përkthyes. Gjithse si shkrimtar paralelisht me përkthimin, po, paralelisht, duke u marrë me diçka, çfarë do të thjelli tupja në vazhdim si shkrimtar? A, në vazhdim. Kam plane për të. Ke plane, po merresh me diçka. Si shkrimtar. Si shkrimtar. Duhet bëj një dy libra. Kam bër planin, skicat gjitha. Diçka për pensionistët. Po. Tash janë pensionist. Dhe diçka për më të heqin shumë çadrat. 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 Po, i me shoqe ka bërë shpiktore, ilustratore libra për fëmijë, ka bërë një tablo me një dikë që ka një çadër dhe që poja merr era çadrën, dhe bie shi, është kryevepër, e kemi në shtëpi. Ka do ta përdorësh si simbol, si element çadrën për të shkruar. Po, çadrën, çadrat një ditë shkojnë në një institucion kulturor dhe binde shi. Edhe hy brenda, do rjet çadrën time, e zezë çadra ime. E zezë është mohimi i ngjyrës. Nëse. Edhe po është mashkullorën, Shqipërisht, burat me qadrë të zezë, po që, ha, kujtesa. Kur dole njerë me qadrë me ngjyrë, me masë me ngjyrë, onë se përbinte shi skinë qadrë tjetërë, e, ishë një dytë djemë të ri, e, isha këtu nga Franca, e, me qadrë grash, ata polakëshin, thëshën, po me qadrë grash, po ju polakëni. Nëse, se ishte, po, për këmish për bura, për grava, gjitha ishin të ndarë, dalë, ngjyra bura është një bura, ishin të bëj kafe, zeza, pluja erët, ngjyra serioze, se shoku filan vishe i kështu, shoku tjetër kështu, kurse gratë ishin bëndyshe, shoqja filan, kujtojt një... Ke bërë një plan kur mund të vi këmë një plan për këta... Kur mund të asjetra, por në vjesht ku përdoret më shumë qadra, vjesht dimër. Po, do me thënë, edhe shkoj aty e le qatën time, thë shku talire këtu, ishin qatër femër, është aty e kuqe, dhe qatën time e lash aty pranë, i pikonte. Mëroj punë aty, dalë unë, shofë shku dy pëse, qatëra i me zezë ishte disi si për qatërës kuqe femërore, dhe kishte plot pika poshtë. Këmë dhe një ide, bëj një shkrim për qatërat. Au! Edhe ideja shumë sensuale, ta mendosh. Po, shumë sensuale. Sensuale. Se këtu nga ta rohet sensuale me seksuale. Jo, sensualiteti është tjetër gjë. Bukur, me zi po presim në fakt, për gjithë shka që do sjellësh. Ishte dy projekte, më the. Edhe tjetër për pensionistët. Për pensionistët. Po. Libër për pensionistët. Po, po me humor për pensionistët. Po humor që i pensionistë jemi, por nuk kemi vdekur, ende tërësisht. Bukur, me siguri që do t'jenë kryevepra. Ajo, si që ditë ishtë mund të sjellësh dhe të flasësh. Profesor, ne do të shkojmë në Guzhinë tani, si thua, të degustojmë. Unë di që ke një stil shumë të shëndetshëm të jetesës, sepse kemi trajtuar dhe erë tjetër në rezën tonë, po unë të ftoj të i hedhësh një sy Guzhinës tonë, të shofim... Vetëm një sy? Qëfar do të zjedhësh? Një sy edhe një... Një... Goj. Goj, e, një goj ka njeri ju. Njërin sy...
njërin sy tek ëmbëlsirat, syrin tjetër tek bamjet. Albana i ke qarë recetat. Falenderoj shumë. I thash mi bëj gati zosil profesor Edmond Tupia që ti shijoj. Mm. Dhe kemi ashtu. Kek me zemër të butë. Zemër të mirë. Zemër të mirë. Tamam për dhullorin, mos e harroj. Tamam për dhullorin. Tamam të butë, delikat. Paj që joshur dhe sensual, bamje në tavë, bamje me limon dhe supë me thjerëza të kuqe. Ku jeti, profesor? Po, nuk mund të jem të këtë gjitha më radhë? Të këtë gjitha. A, ma farin dhe. Ti e i lirë edhe në kuzhinë. E si nëllon a drekën sot. Të manë telefon të në shokë, më shbëjt drekë sot. Pa me ja, po në ndjek besoj që... Nuk e di. Letë mos gatuaj se profesorin e kemi ne për drekë. Shioj edhe pa. Na jep një mendim në fundë. Si thua. Shijoj, po të zi shijoj. Atër, unë po ju lë këtu në guzhinë dhe po kaloj për një tjetër bisedë, një bisedë në Skype me një vajzë e cila shkon për gja. Po që loj gja u shkon e? Po gjueti o ta mësoj pak gjueti. Më vonë, po. A, ti them diçka dhe në nësime? Mama, përse të them mama mosik? Mama, pri dhe shiko emisionin. Ah, ajo është në para i stani, do të shikoj ajo. Ja, do të shikoj. Falinderit, dedikuar nënës nga Tupia.